Filloi aksioni mbjelljes së 455-ve të para në parkun e liçenit të Farkës, ndërkohë që ka filluar nga puna edhe ndërtimi pedonale së këtij parku. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, theksoi se mbjellja e pemëve në këtë park do të rrisë së pari cilësinë e ajrit, por edhe do të japë liçenit të Farkës një dimension të ri. Kësaj ne dyfishojmë hapësirat e arktimit në Tiranë, duke qenë se në Tiranë sot me për 1 milion banorësh kemi një dyndje të jashtëzakonshme, edhe fal suksesit të investimeve dhe të punës që kemi bërë tek liçeni i Tiranës, por ka lindur urgjent nevoja që ne të shtojmë këto hapësira. Mbjellja e pemëve në këtë zonë shërben objektivit për të krijuar atë që në planin e përgjithshëm vendor njihet si pylli orbital. Fillojmë sot në Fark operacionin ndoshta më të madh të gjelbrimit të qytetit, ajo që do të quhet më vonë operacioni i pyllit orbital. Sot fillojmë me 450 parat në një gjurmë të pyllit orbital, që është liçeni i Farkës. Përmbushim kështu disa qëllime. Spari, shtojmë gjelbrimin i cili plotëson një investim të pedonale së Farkës. Siç e shikoni, ka të njëjtat kushte, pedonalja, shërbimi që ne ofrojmë, pastërtia, ashtu si liçeni i Tiranës. Ndaj dhe ftesa është me vend për të gjithë banorët e njësisë numër 1 dhe 2 që kanë më afër liçenin e Farkës, vendi për të shëtitur, për të nxjerrë fëmijët, vendi për të kaluar kohën e lirë, vendi për të marrë me sport, edhe me aktivitetet që APR-ja do të shtojë gjatë 2017-s, do të jetë liçeni i Farkës. Drejtori i Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit, Blendi Gonxha, u shpreh se po punohet edhe për parqet e reja dhe në mbjellje të studiuar, që shkon edhe në kuadër të projekteve të planit të përgjithshëm vendor të ri. Nga viti tjetër, bashkia do të vendosë një numër fiks ku qytetarët mund të prenotojnë mbjelljen e pemës së tyre. Numri është 0800 888. Ky do të ishte investimi më i mirë dhe më shumë pa kosto që qytetarët e Tiranës bëjnë për gjeneratën e ardhshme.